Marsi, planeti i katërt në sistemin tonë dielor, është sa gjysmë e madhësisë së Tokës. Planeti ka një diametër prej afro 6760 km dhe ka dy hëna të quajtura Phobos dhe Deimos. Temperatura shkon nga -140 gradë Celsius në 30 gradë Celsius. Graviteti është 62.5% më i vogël se sa në Tokë. Atmosfera e atij planeti përbëhet pothuajse tërësisht nga dioksidi i karbonit, rreth 96%. It's drier than the driest desert on Earth. Është më i thallë se shkretira më e thatë në Tokë dhe pothuajse nuk ka fare atmosferë dhe në atë pak që është, nuk mund të marrësh frymë. Planeti përbëhet nga një lloj rre kuqe. Errërat në atë atmosferë të hollë shkaktojnë shtullë nga pluri që përhapen kudo. And it gets everywhere. Gjatë viteve të fundit, shkencëtarë nga NASA dhe Evropa kanë studiuar zonat e larta të Australisë, stre e disa prej formave më të vjetra të jetës tashmë të fosilizuara. It is a very dry place. Planeti Mars është një vend shumë i thatë si rezultati i atmosferës së hollë. Në bazë të sezonave, temperaturat bien deri në -50 gradë. Planeti i kuq është objektiv i njohur për eksplorime. Mjetet e automatizuara robotike të quajtura rover mbledhin kampione në sipërfaqen e planetit, ndërsa sondat ekzaminojnë nga orbita. Fotografitë para nga planeti u morën në vitin 1964 nga një hapsinore Mariner 4 e NASA-s. Që nga viti 1976, shkencëtarët kanë kërkuar të gjenë molekula organike në Mars. Pas 15 viteve shkërkimesh gjeologjike, roveri Opportunity i NASA-s, i pajisur me kamera dhe instrumente për analizimin e shkëmbimeve të dhëut, vitin e kaluar u njoftua se kishte pushuar së funksionuari. Arritja më e madhe ishte zbulimi i provave se Marsi në lartësi kishte patur ujë të rrjedhshëm në sipërfaqe dhe mundësisë për të mbështetur jetën e mikrobeve. When we flew past Mars with a Mariner, fluturimi parë mbi Mars në vitin 1964 tregoi disa kratere dhe shtrepsi. Kamerat atëherë nuk kishin qartësinë e dur për të parë detaje. Më vonë, kur dërguam dy automjete robotike në sipërfaqen e planetit, e kuptuam më mirë përbërjen gjeologjike. E dim që shkëmbim kanë përbërë elemente si hekuri, kalciumi, magnezi, që janë shumë të rëndësishme për të krijuar një mjedis. Shkencëtarët besojnë se planeti Mars dikur ka qenë krejt ndryshe dhe ndoshta ngjashëm me Tokën. Copra akullit të vënë re në Mars lënë të kuptohet për një të kaluar me ujë në atë planet. We can assume that there was a that Mars once had a thicker. Mund të supozojmë se Marsi dikur ka patur një atmosferë më të trashë. Prova gjeologjike në sipërfaqen e planetit tregojnë që ka patur ujë të rrjedhshëm. Pra ne mund të imagjinojmë se planeti Mars dikur ka patur të paktën ujë. Shkencëtarët e NASA-s njoftuan se mjeti robotik Curiosity kishte gjetur molekula organike të ruajtura në shtratin 3 miliard vjeçar të një liqeni. Kjo sugjeron se Marsi dikur mund të ketë patur kushtet e favorshme për jetën. Shkencëtarët po ashtu konfirmuan shtimin e gazit e metanit në atmosferën marsiane. Hulumtuesit thonë se nuk mund të përjashtojnë mundësinë e një burimi biologjik. Shkencëtarët pajtohen mbi nevojën e anijeve më të fuqishme hapsinore dhe sjelljen e kampioneve në tokë për studime që të provohet nëse organizmat e vegjël, si bakteria, kanë ekzistuar ndonjëherë në planetin e kuq. In our lifetime we actually can see humans land and work on Mars. Is China's looking for life? India will be looking for life. Kina, India, NASA dhe Agjencia Evropiane e Hapësirës po kërkojnë të zbulojnë nëse ka jetë në Mars. Janë të gjitha këto vende që po bëjnë kërkime dhe nëse gjem jetë atje, atë lind pyetja se çfarë do të bëjmë atje. Shkencëtarët nga Emiratet e Bashkuara Arabe, Kina dhe Shtetet e Bashkuara shpreson që të marrin më shumë të dhëna ndërsa misionet e tyre nisen drejt planetit të kuq nga fundi i këtij muaji.